Përshëndetje të nderuar shikues, jemi të vërë në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra, kundër të tjera sot do të ndiqni. Prej datës 4 janar, Inspektorati Shtetëror Shëndetësor Gjirokastër do të nisë kontrollet në institucionet shtetëror dhe njësitë e shërbimit për certifikatën e vaksinës anti-Covid të çdo punonjësi. Kreu i këtij inspektorati Edi Sinojmeri u bën thirrje të vaksinohen pasi nuk do të tolerohet askush që nuk përmbush këtë detyrim të Komisionit Teknik të Ekspertëve. Rreshjet e ditëve të fundit kanë dëmtuar kabinën elektrike në fshatin Hundëkuq në njësinë administrative Odrie, duke rrezikuar disa familje në këtë zonë. Këta të fundit apelojnë ndaj organeve përkatëse të ndërhyjnë në këtë kabinë si dhe në linjën aktuale elektrike. Turizmi është kthyer në prioritet në bashkinë e Tepelenës. Përveç restaurimeve të objekteve të trashëgimisë dhe ngritjen e bujtinave, kapacitete njerëzore tashmë mbeten sfidat kryesore. Për këtë arsye, 40 të rinj po trajnohen për të qenë pjesë e guidave turistike. Kjo nismë po shihet nga këta të rinj si një mundësi punësimi. Bashkia Këlqyri është bashkuar planit kombëtar të pastrimit të institucioneve publike, banor dhe nxënës të shkollave, ka ndërhyrë për largimin e mbetjeve urbane në qytet dhe njësitë administrative. Ju njohim tani më gjerësisht. Pas datës 4 janar, Inspektorati Shtetëror Shëndetësor Gjirokastër do të nisë kontrollet në institucionet të shtetërore dhe njësitë e shërbimit për certifikatën e vaksinës anti-Covid të çdo punonjësi. Kreu i këtij inspektorati Edi Sinojmeri u bën thirrje të vaksinohen pasi nuk do të tolerohet askush që nuk përmbush këtë detyrim të Komisionit Teknik të Ekspertëve. Me daljen e urdhit të ri për vaksinimin e detyruar të administratës dhe punonjësve të njësive të shërbimit, Inspektorati Shtetëror Shëndetësor rajoni Gjirokastër apelon ndaj këtyre kategorive të tregojnë bashkëpunues, pasi pas datës 4 janar do të fillojnë inspektimet. Kreu i këtij inspektorati Edi Sinojmeri kërkon nga të gjithë drejtuesit e institucioneve dhe administratorët që këtë apel ta përçojnë tek punonjësit e tyre për të mos shkuar në masa që shkojnë deri në largim nga puna. Tashmë si që jeni dhe në djeni në përmjet medjave, sa po ka dalë urdhri i ri i Komisionit të Teknikë dhe urdhri i Ministrisë Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale për certifikatat e vaksinimit për gjithë punojësit që operojnë në administratën publike apo qoftë edhe në njësitë e shërbimit. Ne, së bashku me operatorin e kujdesit shëndetësor në një njësi vendore të kujdesit shëndetësor, do të jemi në teren për të monitoruar këto ditë dhe për të informuar kryesisht, prandaj jemi dhe sot përballë jush, të gjithë institucionet publike, pra i bëj thirrje gjithë drejtuesve të institucioneve publike që operojnë në qarkun e Gjirokastrës, por edhe administratorëve që kryejnë aktivitetin në njësi shërbimi në qarkun e Gjirokastrës, që të bëj thirrje për punojësit e tyre për të vaksinuar. Ne do të kontrollojmë pas datës 4 janar të gjithë institucionet publike që operojnë në qarkun e Gjirokastrës në bashkëpunim, sidomos me drejtuesit e tyre për të parë dhe për të kontrolluar dhe për të monitoruar certifikatat e vaksinimit, të cilat duhet të jenë të vendosura në dosjet personale të çdo punojësi. Edhe një herë, duke u falendëruar, ju bëj thirrje që të kemi një bashkëpunim të plot, të zbatojmë urdhrin e Komisionit Teknik dhe urdhrin e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale që e përcaktojnë qartë që çdo punojës i administratës publike apo të njësive që kryejnë shërbim kryesisht supermarketeve duhet të jenë të vaksinuar. Ju lutem shumë gjithë administratorëve, gjithë drejtuesve të institucioneve shtetërore të kryejnë sa më parë në dosjet personale të punojësve të tyre certifikatat e vaksinimit. Nga Inspektorati Shtetëror Shëndetësor në fokus të inspektimeve për gjithë rajonin e Gjirokastrës, gjatë kësaj periudhe kanë qenë institucionet dhe ndërmarrjet kolektive, të cilat janë më të riskuara nga përhapja e virusit. Rreshjet e ditëve të fundit kanë dëmtuar kabinën elektrike në fshatin Hundëkuq në njësinë administrative Odrie, duke rrezikuar disa familje në këtë zonë. Këto të fundit apelojnë ndaj organeve përkatëse të ndërhyjnë në këtë kabinë si dhe në linjën aktuale elektrike. Rreshjet me intensitet ditët e fundit kanë krijuar probleme me energjinë elektrike. Si pasojë e rënjes së një rufeje, është djegur një kabinë elektrike në fshatin Hundëkuq në njësinë administrative Odrie, duke rrezikuar kështu disa familje të kësaj zone rurale. Ndërkohë në këto familje u janë dëmtuar pajisjet elektroshtëpiake. Banorët e fshatit Hundëkuq
Shprehen për mikrofonin e RTS Gjirokastra se pavarësisht rikuperimit të situatës nga organet përkatëse, apelojnë sërish ndaj tyre për ndërhyrje emergjente në këtë kabinë, si dhe në rrjetin aktual energjetik, pasi është I amortizuar dhe ekziston që prej 5 dekadash. Në ra rofea në fshat dhe voditin shtylle na shtyllat e kabina. Na kabina në për fshat, në 5-6 familje. Cave u dogi frigorifer, cave u dogi lavatrice, do me rendit me një fjall. Edhe morëm elektricist, reguluam dritat, erën dhe ata reguluan, se që djegu kabli fare, komplet. Këto linjat, prej sa vitesh janë? Linjat, për 167. Janë dërmuar fare izolator dhe kabli, linja alumin. Alumin I shkallbu. Këmë është djegu nga ngritësat nga vapa, edhe tani ato bëjnë kontakt me një atjetet, pa dritanive. Si përfundimi reguluam edhe ne morëm ata usalarë që I reguluam drita e këto dhe u stabilizua fshatimi një fjallë. Të me kabina, ka fajna, s'ka poshtë ato të toksoren, ka një diçka dhe ajone. Vinë e reguluam këpraqe dhe ikin. Po erdhën telat, s'ka më problem pasaj në fshatë. Po s'kajnë telat, s'ka. Kabel do bjen, atel tjetë do bjen, s'ka shumë rëndësia, po vetëm ajo kërkuj. Shikoni dhe vendosni të re. Shto shikojmë në tjetër? Pa I se u dojgjën tek në për shtëpit e fshatit? Po diku po, diku po. Sa familje kanë rezikuar nga rufeja? 5-6 familje. Po të shkërkoni nga osheja? Të vendosit kjo një të re, ka I duam. Linja elektrike këtu në fshat prej që viti ekziston? 100 vjet ka, kështë disa ka. So ja, shikoj. Me që janë, se janë si të gjithë të tjerët. Në përvend të tjera janë me bëtëse me tërë, nësa këtu... Rritja e çmimit të ushqimit për Bagdin gjatë stinës së dimrit ka vënë në vështirësi blegtorët e zonave rurale në Gjirokastër. Ata thonë se kostoja është e papërballueshme, çka përëndon direkt në xhepat e tyre. Në këto ditëmri banorët e zonave rurale përballen me vështirësi të shumta. Pjesa dërmuese tyre jetojnë me anë të sektorit të buqësisë dhe blegtorisë, për të cilën duhet shumë punë dhe shpenzime për të siguruar më pas të ardhurat. Vështirësitë që po ndyen kryesisht te blegtorët janë pikërisht sigurimi bazës ushqimore për të cilën këta të fundit shprehen se ka një shtrenjtim të rritjes së farës. Nga ana tjetër, moti keq është një faktor tjetër që penalizon fermerët për gjatë dimrit mbi dëmtimet që shkaktojnë në tokat buqësore. Banorët bëjnë thirrje që shteti të kthejë vëmendjen nga zonat rurale duke ndihmuar për gjadimrit, por jo vetëm, fermerët dhe blegtorët. Ka fshati vështirësi të që në nëse dhe barin e korri që në behar. Një pjesë I kanë togat me kjera. Si për shembull vajza ime, ka një lopë I mështjershë, ba ta janë të smurë. Po e blejnë barin, e blejnë togën, paguajnë 600 lekë për togën. Me vështirësi, shumë vështirësht, vështirësht. Jetojnë me të keqë. Një pjesë këtu, shesin qumshit, që kthehen. Që kthehen, ma ktheu me... Shë në vështirë kjo? Shumë e vështirë, shumë e vështirë. Se sa dojt ma që ato kanë shpezime. Kanë shpezime së derlë, se do bljet mjeli që u hedhine, krundjet e masojdinje. Me shumë kanë shpezime, se sa kanë fitim, për të ngërën bukën e tyre. Kush nuk kanë në rokë shteti, janë të vështirë. Po, unë nuk kam baktirë. Po, këta që kanë ashtotur, ja blenë misë, s'kanë, si urvor, kanë mjëllë asëllë, kanë mire. Hargjim kjo kosto? Si kosto kjo që, na, ku shko jep, si vjetër, zgritu dhe qmimi, misrit e farërave e të tërë. Pra për fshatarët është problem? Po, shumë problem, jo problem, po shumë, duhet një mua na I qëtetik. Si së është e vështirë, vjetë ishte me 270 lek, mistri si vjetë është me 400, bëjë logari, edhe qumshis për lëviza ako ma thonë që do qëndroj me 1.000 lek. Ko që... Meni dhe jetoni me këto... Me ato jetoj. Dhe në këtë rast, jene dhe detyruar të bleni ushimin, por... Me qoftë se nuk ngrijet qumshi, edhe shelegu, tani e marin me 6.000, më pas e shesi vina I marin me 3.000 lek, po t'i shesë, që s'kam se që I dua. Të punoj për... Punoj, qumshi në vënd, misri unë ngrit, 130 lek për kile është ngritur nga vjetë. Tashmë me ardhin zyrtarisht edhe të ditve të ftohta, jetesa në zonat rurale ka vështirësit e veta, teksa banorët nuk ndalin punën me qëllim bi jetesën e tyra.
Kurset profesional pushien me interes nga të rinjt përmetar. Vetëm gjatë 3 muajve të fundit ndjekin këto kurse 40 të rinj, ku mi I preferuar mbetet ai I kuzhinës. Përfaqësues të zyrës së punës e lidhin këtë me kërkesat e shumta që ka sektori I hoteleri-turizmit. Mbi 40 të rinj ndjekin kurset profesionale në qendrën e formimit profesional nëpërmjet Angela Thanasica, specialiste në zyrën e punës në këtë qytet, thotë se më të preferuara janë kurset parukeri dhe kuzhinë. Kursantët pasi mbarojnë këtu e gjejnë veten në tregun e punës vendas dhe jashtë, pasi certifikatat janë të njohura në tregun rajonal dhe më gjerë. Sipas saj, interesi më tepër është për kursin e kuzhinës, ku gjithnjë më shumë ka kërkesa për punësim nga operatorët turistik. Janë të regjistruar 44 punë kërkues të papunë, të cilët janë duke ndjekur aktualisht kurset e formimit për parukeri dhe për guzhin. Këto janë kurset që janë të preferuara më shumë në përmet, ndërkohë kemi dhe kurset të tjera që zhvillohen, por ato zhvillohen në Gjirokastër, si elektricist dhe hidraulik. Kursimi I preferuar ka qenë guzhina dhe bëhet çdo 3 muaj. Kemi pasur raste të personave të cilët kanë mbaruar kurs kuzhine apo edhe elektricist dhe janë punësuar në profesionin e tyre. Gjithashtu edhe I kemi reklamuar, I kemi nxjerrë dhe si raste suksesi. Këto kurse formimi janë të vlefshme dhe për personat të cilët duan që të ikin jashtë Shqipërisë. Përfaqësues të zyrës së punës nëpërmjet bëjnë me dije se të gjithë të interesuarit për të ndjekur kurset mund ta bëjnë regjistrimin nëpërmjet zyrave të punësimit. Turizmi është kthyer në prioritet për bashkinë e Tepelenës. Përveç restaurimeve të objekteve të trashëgimisë dhe ngritjen e bujtinave, kapacitetet njerëzore tashmë mbeten sfida kryesore. Për këtë arsye 40 të rinj po trajnohen për të qenë pjesë e guidave turistike. Kjo nismë po shihet prej tyre si një mundësi punësimi. Zhvillimi I turizmit në bashkinë e Tepelenës gjithnjë më tepër po kërkon edhe rritjen e akseseve dhe përmirësimit të infrastrukturës orientuese në këtë drejtim. Për këtë arsye edhe të rinjt tashmë po bëhen pjesë e këtij sektori të rëndësishëm, duke parë me prioritet edhe si një mundësi punësimi. Janë 40 të rinj nga ky qytet që aktualisht po trajnohen për shërbimin e ekoturizmit dhe guidave turistike. Aktualisht kemi hyrë në një fazë të re për sa I përket zhvillimit të turizmit në qytetin e Tepelenës dhe fokusi ynë ka qenë përveç se infrastruktura që tashmë ka përfunduar në tërsinë e saj, janë të rinj të cilët largohen dhe për të krijuar një mundësi të re për sa I përket turizmit dhe ekoturizmit që bëhet fjalë për ditën e sotme, për sa I përket aktivitetet sportive që zhvillohen në po themi luginën e Vjosës. Kemi përzgjedhur rreth 40 të rinj nga qyteti I Tepelenës, cilët do të trajnohen për zhvillimin e ekoturizmit, si udhërrëfyes dhe guidat e para të këtij qyteti. Sigurisht ne nuk pretendojmë që të gjithë këta të 40 dalin të kualifikuar nga ky trajnim, nga ky cikël trajnimesh më saktë. Por besojmë shumë se do të nxisim idenë që përveç se përdorimi të këtyre resurseve për kënaqësinë tonë, ti shfrytëzojmë ato edhe për të përfituar, pse jo? Nëpërmjet tyre. Duke qenë se janë çelur po themi bujtinat e para dhe nevojat për të patur guidar ose udhërrëfyes ose sinjalistik për zonën e Tepelenës është e domosdoshme. Duke qenë se ne si thua orientuesin më të mirë kemi njeriu për të mundësive të tjera që janë teknologjia sot që të mundson komunikimin dhe të orienton për të shkuar në sajtë ndryshme. Por ajo që na ka munguar dhe na mungon aktualisht janë pikërisht ata njerëz cilët janë ambasadorët e vërtet të kulturës, traditës, historisë tonë. Sot kërkesat për të zhvilluar edhe më tepër këtë sektor janë për herë edhe më të larta, kjo duke marrë parasysh edhe shifrat e numrit të vizitorëve vendas dhe të huaj në qytetin e Tepelenës dhe zonat rurale aty ku bujtinat vijojnë të çelen për mikpritjen e turistëve. Bashkia Kërcyri është bashkuar planit kombëtar të pastrimit. Institucionet publike, banor dhe nxënës të shkollave kanë ndërhyrë për largimin e mbetjeve urbane në qytet dhe njësitë administrative. Bashkia Kërcyri është bashkuar planit kombëtar të pastrimit. Strukturat e kësaj bashkie në bashkëpunim me institucionet publike dhe banorët kanë ndërhyrë për largimin e mbetjeve urbane në qytet dhe fshatra. Përfaqësues të kësaj bashkie ju bëjnë apel banorve për depozitimin e mbetjeve urbane në vendet e përcaktuara. Nismës së pastrimit janë bashkuar edhe nxënësit e shkollave të bashkisë Kërcyr.
kemi organizuar përveç punojësve që kemi në dispozicion për pastrimin e qytetit dhe përpunimin e mbeturinave, jemi angazhuar dhe me të rinjtë të qytetit, organizuam datën 21 një aksion masiv në teritorin e bashkisë Kërcyrës, kryesisht në lumin Vjos, edhe në bazinin e lumit Dëshnicë. Po kështu edhe me nxënësit e shkollave në datën 26, institucionet që janë në teritorin dhe në bashkinë Kërcyrë. Në i farë mënyre bëm dhe rehabilitimin e gropës të përpunimit të mbeturime, shkuam me varit që katje, e bëm sistemimin e mbeturinave që të më ndoshta kishet kaluar për masat e saj. Po një sugjerim dhe një apel do t'i bëja gjithë qytetarve, përfitoj nga rasti në më në të intervjisës, pasi përpunohet shumë dhe hidhet vënd e pavënd. Në më nuk ka një, ndoshta mund të them, kulturë të përgjithshme, pasi mbeturinat ka një vënd caktuar që mund të grumullohen dhe unë pasaj i përpunoj me makinën e transportit dhe i qoj në vënd depozitimi. Nuk kemi aplikuar në mas ndëshkimore, në më në qoftë kjo kundejt në i vlera në i kështu. Po, duhet, normalisht duhet bërë. Jemi në muajin e pyllëzimit dhe nismat për mbjelljen e pemëve në Gjirokastër vazhdojnë. Këtë herë ishin mësuesit e shkollës Urani Rumbo, të cilët i shtuan në 11 fidan parkut natyror të Virajt. 11 fidan, ligustra dhe oleandër janë shtuar sot kurorës së gjelbër të parkut natyror të Virajt. Ishte një nismë ndërmarrë nga stafi pedagogjik i shkollës nëndvjeçare Urani Rumbo, që erdhi jo vetëm në kuadër të muajit të pyllëzimit, por edhe festave të fundvitit, si një dhuratë për qytetin. Ato mbollën nga nxënës e mësues, nën kujdesin edhe të punonjësve të Agjencisë së Shërbimeve Publike, me shpresën se kjo nismë do të shtrihet edhe në institucione të tjera. Si stafi mësuese të shkollës Urani Rumbo, për këtë dhjetor, me qështë e moj pyllëzim, me qështë që jemi në prag të festave, vendosëm që të mbjellim një ca pemë, që të duke i dhënë një frymarrje të re qytetit. Kjo nisë, unë nisë nga shkolla jonë dhe duam që të jetë edhe për shkollat e tjera dhe për institucionet e tjera. Te natyra jemi të ftuar dhe si të ftuar duhet mirësjellje. Secila pemë është një shpirt që çelë natyrë. Ne si shkollë jemi sot këtu për të shtuar Virajt disa pemë për një mjedis sa më të pastë dhe të gjelbëruar. Mësuesit dhe nxënësit e kësaj shkolle janë kthyer në miqet dashamirës të parkut të Virajt pasi vazhdimisht kanë ndërmarrë nisma të tilla. Kemi përfunduar këtu të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndajemi duke i uruar shikim të këndshëm të programeve në vit.